بسم الله الرحمن الرحيم. Të ndërruar xhamatlin, Allahu i madhëruar i ka zgjedhur njerëzit më të mirë, më të besueshëm, më të plot për ta përcjellur mesazhin e tij tek njerëzit. E ata janë pejgamberët apo profetët. Pejgamberët e Allahut, pra të zgjedhurit e tij, i posedojnë virtytet më të larta, i posedojnë cilësit më të bugura. Ata janë të mëshirshëm dhe trima, të but dhe të durueshëm, janë bujar, besnik dhe mirënjohës. Më i miri prej tyre, më i ploti, pa dyshim se është Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam. Allahu azza wa jall për Muhammedin aleyhi salatu wasallam ka than: wa innaka la ala khuluqin azim. Ti o Muhammed e posedon moralin më të lartë. Trimëria, të nderuar vëllezër, të nderuar xhamatlin, është cilësi apo virtyt i burrave të mëdhenj. Trimëria është cilësi, virtyt i burrave të mëdhenj. Shumë pretendojnë se kanë trimëri, mirëpo ata zbulohen u bie petku në momentin kur dalin në mejdan, në momentin kur duhet të tregohet trimëria. Pejgamberët e Allahut kanë qenë më trima se çdo kusht tjetër. Misionin aq të rënd e kanë pas, sa që për të realizuar atë, pa tjetër duhet me qenë trim. Ata i kundërshtuan popujt e tyne në diçka që e adhuronin, i donin, i pasonin, i ndiqnin, ju bindeshin. Pra, për të larguar njeriu nga diçka që e do me zemër, për t'ja mohu atë, duhet me qenë trim. Atyre nuk u tremte syri, edhe pse u shtrohej mbi ta dhunë e torturë. Për i tyre u dëbuan nga vendlindjet e tyre, po edhe për i tyre u vran e u masakruan. Nuhi a.s. u përballua me popullin e ti 950 vjetë. I urdhëronte të adhuronin vetëm Allahun e mos të i bëjnë ati shirkë. Ibrahimi a.s. u atheu idhujt popullit e ti, dhe këtë e bëri që t'ua bëj me dije se ata nuk janë vetëm se gurë dhe dru, dhe nuk mund të bëjnë dëm e as dobi. Ibrahimi a.s. u denua me vdekja, u nde zjarri ku do të hidhet në ta, para syve të ti, që të friksohet apo të zbrapset. Mirë po ai nuk u friksua dhe nuk u zbraps, qëndroj stoik para kësaj sprove të madhe. Musa a.s. u përballua me njeriu më të keq. U përballua me faraonin që zinte veten Zot. Debatoi gjatë me të dhe ja mohoi të gjitha bindjet, të gjitha gënjeshtrat që i kishte pa u friksuar. Muhammedi a.s. kur i erdh urdhri që ta thirrë popullin e tij në islam, hypi në një kodrin dhe i thirrë të gjitha kabilet, të gjitha familjet e kurejshve. I thirrë të gjithë me emër dhe i ftoi
që ti braktisin zotrat e tyre dhe të adhurojnë vetëm Allahun subhanahu wa ta'ala. Ti lan bindjet e tyne dhe të i binden krijuesit e tyre. Këtë nuk guxon të bëj vetëm si një njeri trim dhe shumë i guximshëm. Kur u ngrit në të shtatin qiell në natën e Mi'rajit, e lajmëroi popullin e vet. Edhe pse e dinte se nuk do ta besonin dhe do ta përgënjeshtronin. Kjo nuk e ndaloi, por doli dhe informoi në detaje dhe u aspjegoi. Shumë prej tyre nuk e besuan, po për të nuk ishte e rëndësishme se një ditë ata do ta kuptojnë dhe do ta besojnë. Enesi radiallahu anhu e shërbeu pejgamberin alayhi salatu wasalam 10 vite. Dhe ai shpesh herë e cilësonte atë, ja tregonte sjelljen e tij, moralin e tij si ka qenë në familje dhe në vend më të mbyllur. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ai thot, ka qenë njeriu më i mirë. Ka qenë njeriu më bujar. Ka qenë njeriu më trim. Sallallahu alaihi wasallam dhe tregon një ngjarje. Thot, një nat kur ishim në gjendje lufte dhe pasigurie, u dëgjua një zë i fort. U dëgjua një zë i frikshëm nga një anë e Medinës. Të gjithë u friksuam. Të gjithë e dëgjuan atë zë të madh dhe të frikshëm. Dhe me shpejtësi sahabët e pejgamberit alayhi salatu wasalam u organizuan që ta shiqojnë se çka po ndodh. A mos po na sulmon ndër një armik. Dhe kur dalin prej Medinës, pra me shpejtësi duke shku kazani, e takojnë Rasulullahin sallallahu alaihi wasallam duke u kthyr prej atij. Dhe i thot, mos keni frikë se nuk ka asgjë. Subhanallah, pejgamberi alaihi salatu wasallam kishte shku i pari, i vetëm, natën, nuk ka prit me lidh edhe shalën e kalit dhe kishte shku në vendin e zërit. Dhe kishte pa se kafshët në mes vete ishin nga smu dhe kanë shu zë të madhë. Pra pejgamberi alayhi salatu wasalam mos kishte qenë trim dhe guximtar i madh, nuk do ta kishte bërë këtë. Në betejën e Hunejnit, muslimanët ranë në kurth të armiqve të mushrikve, dhe në momentet e para u shpërndan, u shpartaluan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qëndroi në vendin e tij dhe i thriste shokët që të kthehen në vendet e tyre, të i ruajnë vendet e tyre. Bërtiste me zë të lartë dhe thoshte, ene në nebiju la kedhib, ene bënu Abdul Muttalib. Unë jam pejgamber, nuk ka dyshim, unë jam i biri Abdul Muttalibit. Pejgamberi ani salatu wasalam qëndroj në vendin e ti dhe i thriste shokët që të kthej në vendet e tyre dhe të vazhdojnë betejen kundër armikut. Pra, në momentet më të vështira dhe më kritike, nuk iku dhe u lajmërohet atyre se ku është, këtë padyshim nuk mund të bëj çdo kush. Cilësit dhe tiparet e mira e bëjnë njeriun e mirë. Njeriun e mirë e duan njerëzit. Ne e duam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam se ka qenë njeriu më i mirë. Ai na mësoi fen, ai duroi për ne, ai sakrifikoi për ne. Atë Allahu e bëri sebeb që ne ta duam dinin Islam, ta duam xhenetin dhe të ruhemi prej xhehenemit. Ta duam të mirën dhe të ruhemi nga e keqja dhe haramet. Besimtarët e duan Rasulullahin sallallahu alaihi wasallam më shumë se edhe vetët e tyre. Dhe kush e bën këtë, dhe duhet ta bëjë çdo besimtar,
Kush e bën kët e ka arritur ta shijoj ëmbëlsirën e imanit. Pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thënë, kush i ka tre gjëra, kush i posedon tre gjëra, ai e ka shijuar ëmbëlsirën e imanit. E para, ta do Allahun dhe të dërguarin e tij më shumë se çdo gjë tjetër. Më shumë se çdo gjë tjetër. E dyta, ta do tjetrin, ta do besimtarin për hir të Allahut, jo për ndonjë interes, dhe ta urrej kthimin në kufër, ta urrej kthimin në mosbesim, ashtu siç urren të hudhet njeriu në zjarr. Elus Allahun azza wa jall të na fal dhe të na mëshiroj. Elus Allahun subhanahu wa taala na mundsoj të ecim rrugës pejgamberit alayhi salatu wassalam. اللهم نلوس نفرني زوي ما فيرتوته ذات سلسيته ميرا أقول ما تسمعون واستغفر الله لي ولكم.